Edi tashmë ka shkuar nga Striot dhe do të intervistoj kryetarin e komunës. Lidhemi më njëherë me të. Edi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Edi. Po. O, Ed Luzha. Edi, jepi, Edi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Kërkoj falje se nuk ju dëgjova mirë fillimisht. A, çka kemi fol për ty keq. Edhe ju përshëndet shumë. A, çka kemi fol për ty keq. E komunës Obiliçit, zotrin Gjaf, me të cilin do të diskutojmë rreth projekteve infrastrukturore, siç po shihni në komunën e Obiliçit është duke u punuar pjesa e sheshit. Edhe bashkë me kryetarin sot do të ecim në një ditë që është pak me mjegull, ishte duke hyrë këtu në Obiliç, po për na tregu më shumë rreth projekteve infrastrukturore. Kemi filluar kështu me komunën e Obiliçit dhe do të vazhdojmë në komuna të tjera javë pas jave. Kryetar, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje për ju e gjithë televizionet dhe teleshikuest. Faleminderit shumë. Kryetar, thash kemi filluar në gjitha, do të fillojmë faktikisht në gjitha komunat që të dalim edhe tashmë hyjmë edhe në këtë pjesën e dimrit, edhe normalisht që tashmë edhe pjesa e pandemisë ka bë që edhe projektet në një farë forme të ngjecën. Si po shkon tek ju projektet në komunën e Obiliçit edhe konkretisht do ndalemi këtu tek pjesa e sheshit? Fatmirësisht mirë, ta them të drejtën, ne jemi vënu të gjitha komunat me fillimin e projekteve për shkak të pandemisë. Fillimi ka qenë diku në maj, po fatmirësisht në komunën tonë jemi duke realizu me sukses të gjitha projekte dhe shpesojmë të jemi përmbyllje vitit që do të përmbyllen. Këtu jemi në shesh, dëshmorët e kombit është duke realizu edhe një park tek restorani i Kekut, gjithashtu dhe pritet që të fillon edhe sheshi Adem Preliçi. Të gjitha këto pjesë kanë qenë me herat me objekte të ndryshme të vjetra, si që dini Obiliçi është ndërtuar shumë herën në vitet e 50-ta dhe kanë qenë objekte pothuajse të gjitha që duhet të largoheshin. Fatmirësisht tani ato nuk janë më, po shëndrohet gjithçka në gjelbrim. Edhe shpresojmë që kështu do të vazhdojnë. Përveç kësaj janë ndërtuar edhe 11 parqe, janë edhe 2 të tjera në realizim, po ndërtohet edhe shtëpia e biblioteka dhe është ndërtuar edhe shtëpia e kulturës dhe në Obiliç pothuajse gjithçka po ndryshon. Mirë, kryetar, të ndalemi të projektet infrastrukturore, po e shohim që është duke u bërë gati sheshi, visari mundet me nëndimu edhe me pamjet këtu tek kubzat, e tha që po ndërtohet një shesh tjetër këtu tek Adem Preliçi, si që tha ta, po? Si po shkojmë punë në këto dy projekte? Mirë, ajo është në proces të tenderimit dhe besoj që shumë shpejt do të fillon, kurse parku tek restorani Kekut ka fillu të realizohet. Aty me herët ka qenë një restoran me disa objekte për cilësi që kanë qenë të ndërtuara në vitet e 50-ta, janë largu të gjitha ato dhe tani gjithë shka në Obiliç fokus është gjelbrimi dhe është shpesojmë që edhe në të ardhmen të ndërtojmë edhe zonat e tjera të gjelbërta. Zotër kryetar, të rëgëm pak edhe për pandemin. E tham që në shumë, sa kemi pa në gjithë botën, po besoj që edhe në Obiliç ka ndiku, të rëgëm sa po ja dilni edhe sa ka ndiku në komunën e ju. Në Obiliç jam vë gjithsejt 415 teste dhe kanë rezultuar rreth 200 pozitiv. Fatmirësisht pjesa me madhe të tyre janë shëru, aktual i kem 4 raste aktive, por fatkeqësisht edhe 14 kanë ndruar jetë në këtë periudhë. Vlen me i falendru shumë qytetarët që kanë qenë shumë të kujdesshëm në këtë rast, pastaj mjekët të cilët gjatë gjithë kohës kanë qenë aktive edhe në shtëpinë e shëndetit, mirë po edhe në teren, po ashtu edhe policia ka kryer një punë të jashtëzakonshme në bashkëpunim me shëndetësinë, kuptohet edhe Drejtoria Mirëqenies Sociale dhe Drejtoria Shërbime Publike. Gjatë gjithë kohës kanë qenë kontakt me qytetarët dhe është e mirë që të gjitha nevojat që janë paraqit tek qytetarët edhe tek pakot higjienike, pakot ushqimore, janë shpërndarë mbi 5800 pakot ushqimore, duke i falemndëruar dhe shumë donatorë që të cilët ne kanë mundësuar.
Mirë, sa ka ndiku në ekonomi kryetar, gjithë pandemia, sa keni pas nevoja dhe njerëzve që ka nevoj për social, edhe sa ka ndiku sidomos në ekonomit e vogla që në gjithë botën dolën zemër ka pas të lashe? Po, e thate dhe jo, edhe tek ne ka qenë prezent kjo dukuri, fatmirësisht ne në 6 mujërin e parë, i kem liru 270 biznese nga tatimet dhe pastaj e sot pikrisht do të ndohën edhe 130.000 euro pako ndim për bizneset, pastaj 90.000 euro do të ndohën për përgaditje që eventual nëse do të vije faza për sëri e pandemis që të ke mundësi me i trajtu dhe janë rrëth 70.000 euro që të ndonë për bujësi që të ndimuan edhe ata. Mirë, kryetar, në gjithë këtë pjesën e pandemis, në gjithë këto telashe që po e kalojmë në gjithë botën, si po vazhdojmë tjetë kultura, sporti, pjesët e aktivitetet të trime, po të shfrytëzojmë kështu me shumë pyetje pasi që jemi në këtë mëngjes? Ska problem, është pak, na jemi duke respektuar dhe rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë, gjithashtu të qeverisë dhe ju e dini që në këtë drejtim ka pas edhe ngecje për shkak të mos lejimit e grumbullimit të zhvillimit të aktivitetit, po mbi të gjitha ata po mundohen edhe në këto forma të mbjetojnë. Mirë, kemi si komunë e vogël, Obiliçi tashmë normalisht që si kur të vjen në këtë vend kujtohet keku edhe ambienti që mundet me pas të lashe për shkak të hidrocentralit që është këtu. Sa po bëhet në pastrimin e ajrit, sa është bë me filtera të ndryshëm, keni përmirësim në ajër? Po, tani me siguri e keni përcjellë edhe ju një historie ka qenë rreth fillimit të ndrimit të elektrofiltrave në Kosovën B. Është një projekt i përbashkët, nëse zgaboj, i qeverisë tonë me Bashkimin Evropian. Gjithashtu kemë bu shumë e potencuar dhe me herët ne kemë ndërtu rrëth një më të parë që në dy vitet e fundit dhe po mundohëm gjithandej ku ka apsirë të mbjellim drojt të shëndrojmë në gjelbrem. Është edhe një lajmi mirë që e keme thënë edhe me herët që jemi bashkëpunim me Keko në Fushë Kosovën edhe me Bankën Botërore duke punuar rrëth një projekti rrëth 25-30 milion dolar për parku nacional që do të apërshini pjesë komunës tonë dhe të Fushë Kosovës. Gjithashtu kemë bashkëbisedu me Kekun për disa projekte në vazhdim, edhe në pala jo është ka përgatitur një projekt i madhë i gjelbrimit bashkë me Kekun. Kjo pjesa e hyrjes e Obiliçit do të shtyhet edhe rrethoja 8 metra dhe do të krijohet mundësia pisës së bicikletave deri tek lidhja me parkun nacional. Ka edhe projekte të tjera, siç po e shihni edhe kjo pjesë zonë e cila është ka ndërtohet, edhe parku tek restorani Kekut, sheshuj Adem Prenisi që dykon rreth 60% e kësaj hapësire dhe tjetë e gjelbruar. Mirë shumë, kryetar duke të falenderu shumë edhe duke të shpesu shumë që do të shihemi në projekte të tjera. Unë juroj shëndet edhe punë të marë. Faleminderit, ishte kënaqësia jonë. Faleminderit shumë. Të ndërruar shikues, ishim bashkë me kryetarin e komunës së Obiliçit, zotrin Gjaver Gashi, me të cilin diskutuam dhe rreth projekteve infrastrukturore, po e prekëm pak edhe pjesën e Covidit, gjithashtu edhe projekteve që do të realizohen në këtë komunë. Gjevdet edhe Alketa, që fëse s'keni ndonjë pyetje që muj me u përgjigjone, jashtë komunës së Obiliçit, ose edhe rreth komunës së Obiliçit me asistencë kryetarit, unë ju falenderoj shumë edhe ju uroj një vikend të mirë atë kaqë. Po du me ditë, more edhe qysh është ajri momentalisht atje? Ajri, është? Nuk po ju dëgjoj mirë, nuk e di pse s'po ju dëgjoj mirë, po Elus aty tek të audio që të intervenojnë edhe njerë. Apo na dëgjon tash? Edhja, po na dëgjon. Pak më mirë.
Qysh është ajri? Çfarë ajri kemi sot në Bilic, në momentin që po flasim? Se po shoh mjegull për ajri, për ajri, e di që dëgjova pak për ajr. Ajri duket i mirë. Tash para kryetarit duhet më thoni i mirë ndoshta, po vesh shaka. Jo, ajri është shumë më i mirë, pasi që unë vetë kam luajt futboll edhe e di këtu që është ka qenë stadioni Agron Rama. Edhe e di që ka përmisime në ajr, kështu që si qëta dhe kryetari, për atë e pyta në fillim për shkak të filterave këtu tek Kosova B, edhe si që tha kryetari tashme një projekt që ka fillu tashme një ko në fasë të fizibilitetit së adiune, në ndrimin e filterave, po besoj shumë që do ju ndihmoj shumë qytetarve të kësaj ane që ajri të jetë edhe më i mirë. Ja, duhet me pas rrym, tash dikush duhet me sakrifiku. Fatkeqësisht, qytetarët e Obilicit e kanë fakturën e kësaj pjese, po besoj shumë që do të përmisohet edhe ajri edhe më shumë në këtë pjesë. Faleminderit edhe shumë për këtë paraqitje. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Të falenderojmë edhe për këtë paraqitje. E kthehemi në studio, flasim për një hidraulik. Është Jeff Berg, i cili jeton Toronto, e ka menduar tashmë idenë se si të gëzoj fëmijët në festën e Halloweenit që është në Pragë. A do të përdor një segment 5 metra të tubit të zakonshëm PVC, të ngjyrosur me ngjyrë portokalli dhe shirita të zinj duke se ngjyrat karakteristike të Halloween dhe respektuar kështu distancën sociale. E respektojmë edhe në bashkë këtë distancë. Hajde.